Në policinë e burgjeve do të njështë të funksionoj dhe një strukture, cila do të ketë dhe tyrë të hetoj si vetë efektivët, ashtu dhe të dënuarit që janë në sheli. Në projekt ligjin e pareqitur prej qeveris, Agencia e Mbikqyries në sistemin penitenciar do të krye veprim të rigjur për parandalimin dhe informimin e aktiviteteve kriminale në vënd. Drafti parashikon që kjo institucion të ketë rolin e një OPG-je, duke marë edhe të drejtën për të ushtruar kontrolë dhe ndajtë të burgosurve ose antarve të familjes së tyre. Madje mbledhja e të dhënave parashikohet që të bëhet edhe në fshetsi. Në njënin 16, pare se punojnë si operacionali agjensis ka të drejtë të hyjtë të kontrolloj dhe të marrë dokumente, evidenca dhe informacione në form të shkruar ose elektronike në të gjitha zyra sekretarit, arkivatet, mjediset të strukturave, ose ti marra ton nga qfar do burim tjetër informacioni, me qëllim zbulimin apo jetimin e veprave penale në përputhje me legislacionin. Ndërko parashikohet me lishë se drejta e agjensis për përpunimin e të dënave personale i jepet vetëm për parandalimin, zbulimin dhe jetimin e veprave penale. Ndërkohë që punojnësit janë të detyruar të ruajnë gjdoj informacion të klasifikuar pavarësisht lojtë të ti. Bugjeti parashikuar nga Ministria e Drejtsis për zbatimin e këti projekt ligjë është rreth 30 milion lek të reja. Vendimi duke se vjene dhe pas njësje së sistemi 21 bis, ku të dënuarit e rezikshëm izolohen në qelitëve çanta, për të ndaluar komunikimin me jashtë.